Allahu i madhëruar ka përmendur një ndodhi shumë prekse. Ishte një sahab i njohur, në fakt ai nuk ishte sahabi në atë kohë. Ajo çfarë ndodhi ishte se profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi të, në vitin kur ata arritën çlirimin e Mekës, ata hynë në Mekën e nderuar. Dhe posa hynë ai shkoi në Qabe dhe dera e Qabes ishte e mbyllur. Çelsin e mbante një njeri i njohur si Osman ibn Talha, Zoti qoftë i kënaqur me të, dhe nuk ishte musliman në atë kohë. Kështu që ai e mbylli derën e Qabes dhe shkoi të fshihej në çati. Shumica e njerëzve pranonin Islamin gjatë kohës që profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, hynte për në Mekë. Ai kërkoi Çelsin e Qabes dhe njerëzit i treguan se e ka Osman ibn Talha, Zoti qoftë i kënaqur me të, dhe e gjetën atë në majtë të çatis në Qabe. Aliu, Zoti qoftë i kënaqur me të, i tha atij: O Osman, na jep Çelsin, sepse këtu është Muhamedi, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Duke kërkuar për Çelsin dhe Osman ibn Talha u përgjigj: O Muhammed, po të besoja unë se ti je pejgamber, unë vetë do të hapja derën shumë kohë më parë. Kjo do të thotë se unë nuk besoj se ti je pejgamber, prandaj nuk do të hap derën. Dhe Aliu e rëmbeu Çelsin nga ky njeri me emrin Osman ibn Talha dhe e hapi derën e Qabes, dhe profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, u fut brenda dhe fali dy rekate namaz. Kështu që zbriti engjëlli Gjibril alayhi selam me një ajet që u shpall brend Qabes, ku Allahu thot: Allahu ju urdhëron që t'u jepni amanetin të zotëve të tyre. Që do të thot: O i dërguar, këtheje Çelsin te Osman ibn Talha, Zoti qoftë i kënaqur me të, kjo është ajo që ishte për qëllim. Kështu që profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, menjëherë ia dha Çelsin Aliut dhe i tha: O Ali, shko te Osman ibn Talha dhe këtheja Çelsin. Dhe kërkoi falje për veten, për mënyrën se si ia more Çelsin. Andaj Aliu, paqja Zotit qoftë mbi të, shkoi te Osman ibn Talha dhe i tha: Osman, ky është Çelsi dhe ne të kërkojmë të falur për mënyrën se si ta morëm. Osmani ishte i mahnitur dhe i çuditur dhe i tha: O Ali, ti më parë ma more në një mënyrë të çuditshme Çelsin, ndërsa tani po ma dorëzoni për ulur, ç'ish kështu? Ai i tha: Pasha Allahun, Osman. Allahu ka shpallur një ajet në lidhje me ju në Kur'an. Allahu e ka urdhëruar Muhamedin, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, t'ia kthejë amanetin atij që i përkiste. Për këtë arsye, Çelsia është kthyer prapë ty. Menjëherë Osman ibn Talha, Zoti qoftë i kënaqur me të, tha: Dëshmoj se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut, dhe se Muhamedi është i dërguari i tij. Dhe prej aty Osman ibn Talha u bë musliman. Gjibrili alayhi selam zbriti me shpallje të tjera nga Allahu, ku i thot profetit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të: O Muhammed, ngriju dhe informoje Osman ibn Talha se Çelsi i Qabes do të mbetet në pasardhësit dhe familjen e tij deri në ditën e Kiametit. Dhe deri në këtë moment në Arabinë Saudite Çelsin e mbajnë pasardhësit e familjes së Osman ibn Talha. Ai u bë prej sahabëve të njohur, dhe sot ajo familje ruhet nga policia e shtetit në Arabinë Saudite. Kjo është drejtësia e Islamit që nuk mund ta konkurrojë askush.